Natyrisht e kryva obligimin tim si gjithë kryetarët tjerë, votova, shfuqerasin të bëjthirë e gjithëve që dalin sa më nësë rritim, votoj. Zgjedhjet për mu janë moment e kthesësh si qytetar, dhe ky duhet të jetë edhe qëllimi edhe i zgjedhjeve edhe po qytetarët tjerë. Natyrisht që ndryshimet i bëjnë mirë në shoqëri, ndryshimi rrit konkurrencën, shton përgjegjësi dhe në këtë formë duhet të jenë të udhëhequr qytetarët kur të vendosin sot për të votuar dhe për të dhënë përkrahje kandidatëve. Uroj zgjedhje të qeta, korrekte, demokratike. Këto janë ato gjëra, mesazhe të cilët unë do të kisha dashur që ti të përcjell. Po Vesela, si ishin Maqedoninë në periudhë pas 31 tetorit? Natyrisht, dëgjoj, të gjithë ne jetojmë me shpresën për më mirë. Apo ne nuk jemi të sigurt që e nesërmja do të vijë, po shpresojmë që do të vijë. Dhe prandaj edhe unë nuk bëj përjashtim nga gjithë njerëzit dhe natyra njerëzore dhe humane e njerëzve të cilët jetojnë me shpresë. Të gjithë ne duhet kemi shpresë për vendlindjen, për shtetin tonë, që të jetë më stabil, më i drejtë, pa korrupsion, dhe të jetë mbi të gjitha një vend i sigurt për gjithë qytetarët. Ky është objektivi jonë si subjekt politik dhe im si qytetar një subjekti politik. Dhe natyrisht, për sa kohë që këto janë përcaktimet tona, unë patjetër e kam që në këtë formë ta zhvilloj edhe vizionin tim për Maqedoninë dhe do të punoj more qasë që edhe mbas 31-shit Maqedonia të jetë jo kjo që është, po të jetë një vend më i sigurt, më i zhvilluar dhe më i paqet. Faleminderit.